Po, në momentin që më paraqet një smundje, jo e mirë për mu, që atë ko e këm pas mës shtiri, me njerët pak këm kontakt. Ta e kam krat ja, për mu nuk ka gërveti. Ashtë tre shikim për familjes, baba, babë që shikim i pas kafsh. Kemi pas dhe vajnë, rrej, kuaj, në atë kohë, po foli. Po, kina pas të për familje, një, dy, a mu më mirë, kështë në pidim e të të mëjtë e smirë me kafë. Po, në momentin që më paracit një smundje, jo e mirë për mu, një dalë jo e mirë. Po, mendimin e Zotit edhe të mjekve dhe dashamirve, ku më avansu, ku më jeste para. Më ndërpetën mjekt, mas me punu në objekte në dybra. Vetëm najt pastor, edhe u kënë doktor Oguri, tërk, edhe ka vetë vla i jam i vogli muslija. A ku gjithë me punu me kafsh, me lëpë, me ferë, po. Edhe pjati momentit, kina fillu në 2018 me kafsh. Atëherë ja kina njës me 12 copa, i kimi rrit numrin, në 2020 i kimi bo 24 copa. One me gjithë bashkëshortën, i na mirë me atë biznes. 2021 mu paracis mundja në fetë. Dy intervenime i bona, edhe më atë, qatë kohë e këm pas mës shtiri. Se kjo deshke më kujdes për mu, me nga mas me jam, me nga mas dove. Edhe më desh me reduktu në numërin e kafshve. Vetëm dy copa i kom lon, në thejmë sa për nevojat familjare. Mas me shu, këtë ven, këtë ferë, mas me hu. Edhe ja kom nis, i kom kry mas kimioterapive ato, seansa rrezatime, i kom kry apet se i laminje, i vritimi. Tashtë i kam për momentin dhe copa, maja, edhe 3 vjeta. Po shpesoj që në vitin tjetër me mbas pjatë, kur kom pas atë numër, me arrit, qëllimit, po veç me gruën e bëjt bashkë. Babe si kem një 12 hektar, na i punom nga 15-ve, por që to dhe co pa lëp, e bom për një vetë si lazën, e sigurom, zonat, pridin prusë, është kalla verdi, Kalla Verdi, ta është, këto e një mshatin tonë, jemi 5 fermer, që ju mirëmi me këto, me kopsh. Jemi në nëmërop, ka dhe ma shumë po, në nëmërop që ishte i rëthinës, i pasjakit e knena, po ne që është në më një për kopsh. Edhe për toka, kemë 3 fermer që janë një mashtë i madhë, Po, falim njerë dhe ajna një bërë shumë, se ka tekniken. Në një mënë ajë shumë, në mësë për korjët silajit, qëmështin një ajo me qëmështore të bilmeti, jëmë knashtë edhe me qëmimet, po tashë për momentin me 6 copa që milen lëpë, shkom të në 3.800, 3.700, 3.000, nga të katë mishit, një mujtë. Pa grujën së një dalë, ta e kanë kratë djallë, me ta që të më nëngjas vimi në nëra gjashtë, kafën e mëngjesit e pinë këto bashkë. Edhe fillon punës. Kjo fillon e, që në punë trona së në punoj. Vesh punë më atleta pak, që e kam krajnë e të më të regova dhe ma herët, jem kone dhe më përëndim, ma herët. Për mu nuk ka gërëveti, që të është kam familje, kam smi. Ashtë pak maran më largu, më si më paracis mundja, ku së më ndu. Këm pas shansa me nejt në shkurën, jash venit, po zemrat s'm ka thonë. Ma mirë se venit jëtë nuk ka. Nuk ka. I mirë e keqe Kosovës. Në t'ju këthejen se qërë t'ash po foli pa bujësi, keqë pi qëtujt fillon. Pi bujkët e të qytetari. Se pa punu tokën, pa njëllë grunajat, kalamuqet, pasëllë kompirë. So, nuk mbi jeton, jetojna, importi është
Ma mirë se me bo bukën tonë dhe thonë, plec, nuk ka. Për para këm punu në 14 vite në fabrikë të ujë, depojës, të deja. Po momentin që më ndalë me lopë, për mundë kuna është adrenalin. Kom vëmet, kom kura jo, nuk me ndoj të smundja. Ta është ma, veç, mas bajramit, planifikoj me fillu në natyrë. Ma derit bje borë, unë me to jeti. Para dite, mas dite, me njerës pak kom kontakt. Hera parë që i aplikoj për subvencionë e tokës, pi komunës e kom një mbështetje, pi drejtorijet të bëjtësijës, falimer për drejtorit Bajramit, e njënë që i fermer serios, e din që i du këtë punë, e din që i du edhe kaftë, ljopë, se më tashëm e babë e babë gjush kam një mirë me to. Po pa ljopë, kur s'këm në hespe? E këmë lënë emnin e babës, se babën e këmë pas Maraklin në ljopë. Në nëmërovë, këmë vendin e pare ka zonë me ljopë, e këmë te për Marak, në ljopë, pulla, në qenë, ja ka pas qenë në pas. Matë mirën, në fshatë, edhe në nëmërovë, ja së mundu. Ja unë në rrugën e tina, amanetin e tina. Me vazhdu. Me vazhdu, dhe sot jam gjallë. Dhe i frimën e fundit. A me gru një krim të bëmaj kjo, një ma shumë.